Përshëndetje dhe mirë se vini në War Update. Do t'jeni me mua Sali Doçin për gjatë minutave në vijim për të parë zhvillimet kryesore sa i përket luftës mes Rusisë dhe Ukrainës, por gjithashtu edhe të rejat më të fundit mbi konfliktin e armatosur në lindjen e mesme mes Izraelit dhe grupit militant palestinez Hamas. Sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken, i cili ndodhet në një vizitë zyrtare në Pekin, ka paralajmëruar Kinën se ndihmat e vazhdueshme për Rusinë do ta dëmtojnë atë pasi Washingtonit do të marrë masa serioze ndaj Pekinit. Deklarata e sekretarit Amerikan të shtetit Antony Blinken erdhi pasi vetëm një ditë më parë u zbulua një anije ruse mallrash e ankoruar pranë brigjeve të Kinës, ndërsa drejt tani mediat ndërkombëtare, por edhe inteligjenca amerikane ka treguar se Kina po furnizon Rusinë me disa mikrochipe dhe elemente të tjerë, të cilët i duhen për zhvilluar industrinë e saj ushtarake në mënyrë që të mund të prodhojë më shumë armë dhe municione për të vijuar luftën në Ukrainë. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, i cili deklaroi se Washingtoni do të marr masa ndaj Pekinit, nuk dha asnjë detaj mëtej se kush do t'jenë këto masa. Sipas asaj që ka deklaruar Blinken, Kina është furnizuesi kryesor i veglave të makinerive, mikroelektronikës, nitrocelulozës, të cilat janë thelpsore për prodhimin e municioneve dhe lëndëve shtytse të raketave dhe artikujve të tjerë me përdorim të dyfish që Moska po përdor për të rritur industrinë e saj të mbrojtjes. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë paralajmëruar vazhdimisht Pekinin në kohë tensionesh mes dy vendesh se nuk duhet ndihmohet Rusia që të mund të fitojë luftën në Ukrainë, ndërkohë që deri tani është konfirmuar se Korea e Veriut ka dërguar armatime drejt Moskës. Do të flasim tani sa i përket situatës në frontin e betejës sipas paralajmërimeve më të fundit që janë bërë nga inteligjenca britanike, inteligjencë kjo e cila arrit parashikonte edhe intensifikimin e luftimeve mes Moskës dhe Kievit, por gjithashtu edhe nisjen e luftës në shkurt të vitit 2022. Sipas paralajmërimeve më të fundit nga zyrtarët e lartë të sigurisë britanike, për gjatë javëve të fundit ka pasur një avancim të madh të forcave ruse në rajonin e Donjeckut, të cilat po përparojnë drejt Avdivkës dhe po përparojnë gjithashtu drejt Kramatorskut me synimin për të marrë më shumë territor. Ofensiva e Rusisë është fokusuar gjithashtu edhe drejt Kupianskut me synimin e qartë të Moskës për të marrë Harkivin, cilin për gjatë muajve të fundit e ka bombarduar vazhdimisht me synimin kryesor për të shkatruar tërësisht infrastrukturën civile. Do të ndalemi tani më tek një vendim shumë i rëndësishëm i Ukrainës për të rrequr të gjithë tanket Abrams nga fronti lindor i luftës, pasi sipas Kievit Rusia po përdor dronët e saj me teknologji të lartë ushtarake për të shkatruar këto tanke. Tankret Abrams, të cilat ju dhanë Ukrainës në janar të vitit 2023, janë me vlerë 10 miliard dollar secili dhe një prej tyre ka pra një kostoteje të lartë sa i përket ndihmës që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë Kievit. Janë 31 tanke të cilat i janë dhënë Ukrainës dhe 5 prej tyre janë shkatruar në frontin lindor të luftës, sipas sulmeve të kryera pikërisht nga dronët luftarak dhe dronët ushtarak të Rusisë. Do zhvendosim në të tjera informacione tani më për të folur për një tjetër hap ndërmarr nga ushtria e Kievit për të shkatruar infrastrukturën ushtarake pikërisht të Moskës. Sipas këtyre pamjeve që janë publikuar në rrjetin social X, ka pasur një bombardim ndaj një helikopteri ushtarak KA-32 që është kryer nga forcat ushtarake të Kievit duke shkatruar atë në një nga aeroportet e Moskës. Është ky një ndër sulmet më të fundit kryer nga ushtria ukrainase. Në mesin e vendeve të cilat kanë njoftuar ndihmat e tyre ushtarake për Ukrainën për gjatë javëve të fundit kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar, të cilat kanë dhënë paketat më të larta të ndihmës që janë dhënë Kievit deri tani. Së fundmi edhe Zvicra ka ndërmarrë një hap të tillë duke i dhënë Ukrainës 5.5 miliard dollar ndihma. Parlamenti zviceran arriti që të miratojë në mënyrë unanime ndihmat për Ukrainën, duke kuptuar rëndësinë që ato kanë për Kievin në këto momente. Do të shohim së bashku në War Update, sipas dhënave më të fundit deri në 29 shkurt të vitit 2024, se kush janë kryesuesit që kanë dhënë më shumë ndihmë sa i përket luftës në Ukrainë. Pra kush janë mbështetësit kryesor të Kievit? Në krye qëndrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës me 46.2 miliard dollar, për të vijuar më pas në vendin e dytë me Gjermaninë me 10.7 miliard dollar, Mbretëria e Bashkuar me 5.7 miliard dollar, është Danimarka me 5.2 miliard dollar, janë Holanda me 4.1 miliard dollar, pastaj për të vijuar më pas me Poloninë, Suedin, Francën, Kanadan dhe Finlandën, cilat kanë dhënë shifra disi pak më të vogla se sa 5 më kryesorë që kanë mbështetur luftën e Kievit kundër pushtimit të paligjshëm rus. Informacioni fundit në cilin do të ndalemi në War Update është një lajm të tetë i trisht që na vjen nga lindja e mesme. Vetëm disa ditë më parë e gjithë bota u bë dëshmitare e lindjes së një vajze në enklavën palestineze nga nëna e saj e plagosur, e cila ndodhej në gjendje të rëndë shëndetësore. Ishin mjekët, të cilët arritën që t'i shpëtonin jetën foshnjës 30 javshe, por fatkeqësisht ajo ka ndërruar jetë në Rafah. Vetëm disa ditë pas i lindi dhe pas 5 ditëve qëndrimi në inkubator, sipas asaj që është zbuluar nga mjekët, vajza e vogël kishte probleme të theksuara me frymarrjen dhe ishte në gjendje
8 brisht shëndetësore. Ishte ky informacioni fundit I përgatitur për këtë hapësirë të World Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Së bashku do të shihemi sërish nesër për materiale të fundit nga konfliktet më të nxehta globale.